Në kushtet e thatësirës së tej zjatur dhe vapës së këtyre ditëve, Drejtoria Rajonale e Vaditjes dhe Kullimit të Tokave Bujqësore Lezhë në bashkëpunim me pushtetin lokal po punon për sigurimin e sasisë mjaftueshme të ujërave dhe shpërndarjen e tyre në të mbjellat e fermerëve. Në basenin e ujmbjellësit mat, bën të ditur drejtori Fran Mataj që në muajin maj të këtij viti është ndërhyer me një investim prej 4 milion lekësh për furnizimin me ujë për vaditjet e magjistraleve kryesore të bashkisë Lezhë dhe Kurbin. Drejtoria e ujitjes dhe kullimit Lezhë, si drejtori rajonale, menaxhon ujrat në tre qarqe të veriut, në Shkodër, në qarkun Shkodër, në qarkun Lezhë dhe në qarkun Kukës. Ky magistral, magistrali mat mamoras, lag ose konsiderohet të vadisin si përfaqje prej 11.000 hektarës. Dërsa magistrali mat Lezhë konsiderohet pakten që të vadisin si përfaqje 4.000 hektarë. Ndërko, në magistralin kryesor të mjetës vërshon pandërprer e gjithsasia nevojshme ujit që furnizon për vaditje mbi 11.000 hektar tokë bujësore në bashkitë Vaujdejës, Lezhë dhe Shkodër. Këtu jemi në mjetë, ky mës nesh është magistrali kryesor që furnizon dy kanalet tjera, kanalin mjetë Kosmaq dhe mjetë Kodër. Magistrali kryesor furnizot nga liçeni Spatharit. Kanali Dega kanalit mjetë Kosmaq për i temi, përshkon në 6.900 hektarë si përfaqe tokë bujësore, duke përshkuar fshatrat e Barbulushit, Beltojës, Dajqit Bërgut Bunës, derin dhe Rajat. Dega kanalit mjetë Kotër, përshkon në gjithë fushën e Hajmelit, duke arrit derin e Zadrim të Lezhës, në si përfaqe 4.000 hektarë tokë. Qelësi suksesit të kësaj pune, për nuk është thjesht fudja e ujit në kanalet magjistralet kryesore, por shpërndarjen e tokat bujësore dhe përdorimin e këtij uji nga fermerët. Përmend këtu bashkëpunimin që kemi pas me bashkinë e Vaujdejës, ka qenë një bashkëpunim perfekt dhe sot, do të them, është arritur që në çdo sipërfaqe të Vaujdejës të kemi ujë për vaditjen e kulturave bujësore. Gjithashtu edhe në Zadrim është bërë një punë mirë nga bashkia Lezhë, pasi ujit shkon deri në pikën më të fundit në Kotër dhe gjithë sipërfaqja ose një pjesë e konsiderueshme sipërfaqes të tokave bujësore Zadrims marrin ujë për vaditje. Siç bën të ditur përgjegjësi i sektorit të bujqësisë Jak Pacani, në bashkinë Vaujdejës, fal një bashkëpunimi perfekt me drejtorinë e kullimit të vaditjes, u rehabilituan afër 80 km kanale të dyta dhe 17 km kanale të para, duke rritur kapacitetin vaditjes me 35% dhe fut në ujë afër 7.000 hektar tokë bujqësore. Aktualisht, po vadisin fermerët e gjithë fshatrave të kësaj bashkie. Ne si mjet vadisim rreth 6.800 hektar. 4.200 janë misër, tjerat janë pemë fërtore, vreshta, ullinshta, jonxhe. Në gjithë fshatat ka shku ujë dhe po vaditet, edhe në ato vende ku nuk është vadit me vitet e tana, si që është Kukli, që ne sot kemi 3 pika të shpërdarjes ujit. Po kështu edhe në Hotën, që nuk ka shku asiherë. Në ranzat bushatit, që s'ka shku asiherë, ne kena riparu një kanal 1 km e 600 gjatë, dhe aty sot ka ujë dhe po vadisin gjithë fermerët. Puna mirë e bashkëpunuese mes drejtorisë rajonale të vaditjes së kullimit dhe pushtetit lokal po ndikon pozitivisht në përmbushjen e pritshmërive më sensibile të fermerëve për vaditjen e kulturave bujqësore në këtë periudhë thatësire.